Makina të bllokuara nga bora, banorë që mundohen të pastrojnë vetë dhe vështirësi në kalim. Kjo është pamja që na shoqëron mëngjesin e kësaj të premte në qytetin e Koplikut. Qyteti Koplikut vazhdon të jetë i izoluar si pasojë e rreshjeve të dendura të dëborës dhe neglizhencës së institucioneve përkatëse, e cila nuk po bën asgjë për përmirësimin e situatës. Edhe pse gjatë mbledhjes së shtabit të emergjencave u theksua se angazhimi do jetë maksimal, realiteti flet ndryshe. Sipas informacioneve që na vijnë nga banorët e këtij qyteti, problematik mbetet sidomos hyrja e qytetit, ku vështirësitë në kalim me automjeteve janë të shumta.